Të dashur të leshiku së televizionit të shqiptarëve të Amerikës për shëndetje, fillojmë këtu rubrikën ton informative. Në organizimin organizuar në salën kardinal Mikel Koliqin në Shkoder, studiusit të faktin se diaspora shqiptare, luajti një rol të veçant në zhvillimin e mendimit shqiptar, sidomos gjatë periudhës komunizmit, kur në Shqipëri ndaloi shprehja e hanir dhe kur një numër autorësh të njohur të letërsisë dhe studimeve shqiptare ishin të ndaluar. Profesor Romero Gurakuqi u shpreh mbi ekzistencën e dy qendrave të rëndësishme kulturore të diasporës shqiptare në Amerikë dhe në Itali, të cilën mbajtën gjallë dhe të pacënuar kulturën kombëtare. Diaspora e ndritur, kryoj qëndra kulture, mbjetese të qënjes shqiptare. Pikërisht, në dy qëndrat tildat rrethit politiko-kulturor, që Ernest Kolici ndërtoj në Romë rrëth shesave, dhe së bashku me të një numër patriotër shtë tjerë rrëth blokut komtar, independent rrëth komitetit e Lirë në New York, të vatës apo buletinit katolik shqiptar, drejtuar nga Gjonsi Sinista në San Francisco. Uluntusi arkivave, Anton Kodrari, ekspozoj që atakimit pjesë nga letër disa pre personaliteteve të botës shqiptare në mërkim. A i tha se mbeten endet paspulluar dhe pa studuar arkivat e mërgatës shqiptare. Arkivat e paspulluar të Ernest Kolichit, arkiva profesor Zef Lekajt, eruditit mirditor, arkivi profesorit Mjell Marku, aktivi familjes e Gjon Markave, arkivi i gas për kicit dhe disa pjesë të arkivit të Martin Samajt e tjerë. Unë jam munduar të fokusohem më shumë të këto shkrimet dhe letër këmbimet, tha a i. Vashdoj me lajmi nga shtetët e bashkura, në Florida, zjarin në brëndësi të rënojeve endë pengon për pjeket e shpëtimit, zjarin dhe tymi që dalin nga thesia rënojeve të betonit të metaleve, të një palati 12 kartës të shembul pranë Majamit, penguan për pjeket e punojse të shpëtimit edhe të shtunën tërsa ta o përpoqen të gjenë ndonjët në bjetuar numri i atyre të gjetur të vdekur të identifikuar janë 5 veta. Ekipet e shpëtimit përdorën teknologji me reze laser, ujë dhe shkumë për të luftuar flakët, burimin e së cilës ishte i paqartë. Kërë bashkjake e qarku të majanmi, dhe i Daniela Levin Kava, tha se tymi ka qenë sfida më e madhe në operacionet e kërkim shpëtimit. Në një konferencë për shtyp, ajo tha se flakët po vinë nga brendësia e malit me rënoje dhe sa ekipit të shpëtimit po përballen me vështirësi të jashtëzakonshme së rezultatit të zjarrit. Një sarfiksa përdori pompat me ujë me presion të lartë në katrat e poshme të ndërtesës, ndërsa dilte tymi i bardha po avulli që kundëmonte një herë të rënd e ngjashëm me sulfurin. Era e keqe është shumë e rëndë dhe guvernatori Ron DeSantis. Një vinç largoi copa mbeturinash nga krumullimi në Renoi në lartësi afro 10 metra, ndërsa ekipet përtorën makinerit të rënda, dronë, pajisjet sofistikuar, mjetët rëthanore dhe mikrofona në përpjeket për gjetur njërës gjallë. Si pasurtarve që nga shëmbja e pjesë e palatit të ejnëte nuk djetë e fanti 159 njërëse dhe janë vetëm 5 trupa të gjetur, 4 për tyre të identifikuar. Një një raporti qeverisë Amerikanë, mbi ufot, i publikuar ditën e premte, a thotë se analistët e mbrojtës dhe zbulimit nuk kanë të dhanat mjaftushme për të përsaktuar natyren objekteve misterioze fluturuse të vëzhguar nga pilotët e marinës Amerikanë. Raporti nuk përsakton qartë nëse këto objekte të kryuar nga një riu duke përdor një teknologji të jetë sofistikuar, apo fenomene natyrore, apo të një natyre jashtë toksore. Në raporti cili është dorëzua në Kongres, përfshien 124 vërshkime të këtyre objekteve, që qeveria zyrtarishe referohet si fenomen aeror i pa identifikuar UAP. Dhe rasti i parë daton që është nga viti 2004, raporti u hartua nga zyra drejtorit e drejtorit të inteligjencës kombëtare në bashkëpunim me një grup pune të udhëhequr nga Marina Amerikane. UAP apo fenomenet ajrore pa identifikuar janë një sfidë për sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, theksohet në raport duke shtuar se këto fenomene ndoshta nuk kanë një shpjegim të vetëm e timi qeverisë amerikane në këtyre fenomeneve, unësit nga filmimet e marines amerikane që të regojnë objektet pa njora duke bërë lëvizje në ajer që nuk mund të realizohen me teknologjin e ditur deri më sot. Në disa prej pameve, objektet janë komentuar se të kryuar nga një riu, apo fenomene natyrore atmosferike. Në raport të vëtë se mund të jenë dhe pajise sekrete të qeverisë amerikane që përdorin teknologjit avancuar apo nga kundërshtarët e shtetet bashkuar. Në raport e shtetet bashkuar nuk është përmëndur mundësia që disa nga këto objekte përfajsojnë edhe jetën një ashtok por asë nuk është përjashtuar një mundësia tjilë. Përgatidet për raportin kanë filluar 6 muaj më parë dhe i përfshin provat të mledhor në një përgjud prej shumë vitesh. Dretori për gjithëm i organizatës po të rohet shëndetsis, Tedro Sathanon Gebreses, Jesus, tha të prendës e variantit delta e koronavirusi është identifikuar në të pakten 85 vëndet potës është një gjitës krasuar me variantet e tjera të identifikuar e dheri tani. A i se këj variant po përapet me shpeci në mesin e personave të pavaksinuar, ndërsa disa vende po letësojnë masat e shëndetit publik dhe të distancimit fizik, kemi filluar të shojmë rritjet të infekcioneve në të gjithë potën të drejtori për gjishme organizatës për trojë shëndesis. është një aftë e thjeshtë, sa më shumë infekcione, më shumë variantës, si drejtorit për të organizatës për trojë shëndesis, Shqipëris kë bërë në më urgjente përdorimin e gjitha mjetëve në dispozicion për të parë ndaluar infekcionit. Nërko e shëndësis, thonë se një mutacion i ri i variantit delta të virusit, është shfaqur në pëthuaj 12 vende për shqishtet dhe pashkuar dhe Britaninë e madhe. Autoritetet duen se variantit delta plus mund të jetë edhe më njitë se variantit delta shkenstarët sa po kanë njësur të studiojnë lojnë e ri. Departamenti Amerikan i Drejtësisë po padit shtetin e Georgias lidhur me ligjin e ri të zgjedhjeve në këtë shtet, duke argumentuar se ligji vendi shtetror republikan nxituan të miratonin një ligj që synon të mohojë votuese afrikano-amerikanë që asht para parë në votim aty ku besojnë që janë shkelu të tretat civilit të Amerikanëve, ne nuk e të veprojmë ta prokurori për gjishë Amerikanën të premten që të lecimit patis. Ligjëve si të Amerikanë në këtë shtetë u kundër përgjishëm njerë duke premtuar një mbrojtet të fort të ligjit të Gjorgjas. Levizja administratës Biden vjen të javë pas e prokurori për gjishëm Gallen, ta se departamenti ti të shurtojmë me sukses ligjet e reja në shtetet e kontroluar nga Republikanët që forsojnë regullat e votimit. A e tha se qeveria federal do të merte masa nëse prokurorët gjenin veprime të palishme. Qeveria e Kosovës ka miratuar në parim dare në bugjet të shtes për blerin e katër dronëve për fësëkën a Ministria e Mbrojtjes. Në një pronësim në një pronësim nga lajmi piknet, i zëvënës ministri mbrojtja si cilir në këtë dëtyr dhe në një prill të aktiviti e që tash është deputet në ratë të vend dhe në nënkretarë komisionit për qështet e sigurisë e në verë du goli, ka thënë se plera e dronëve ushtarak është në koordinime e shtetet bashkura. Prioriteti qeveris kurti në ministrisë mbrojtjes është avancimi dhe fuqezimi kapacitetetve mbrojtse dhe luftarak të fësëkës dhe shdoj investim dhe shdo për kraje është e mjësa ardhur pasi që është në pajtim me misionin dhe vizionin e kësaj qeverie që të forcoj kapacitetet mbrajtëse. Do të takimi virtual i 17 qershorit i disa përfaqësuesve të diasporës shqiptare me ambasadoren e Shtetit të Bashkuar Yuri Kim ishte off the record. Gazeta Vatras dielli nuk e përcolli lajmin më por pasi ambasadaja publikoi në faqen e saj në Facebook, Vatran si kurse shqiptare tjerë në këtë takim ishin sparë si qytetarë amerikanë me origjinë shqiptare që janë lider në komunitet dhe vlerësohen nga ambasada si një grup i rëndësishëm që shërben forcimit të Shqipërisë dhe progresit të saj drejt objektivave të shumta dëshiruara për integrim e përparim. Ndërkohë mësohet se ministri i diasporës Pandeli Majko, pasi ka mësuar nga ambasada amerikane për këtë takim, një ka kontaktuar me mesazhe pjesëmarrësit individualisht në këtë takim, ndërta dhe fatranët dhe ju ka ofruar atyre komunikim dhe shkëmbim dash. Çdo interpretim tjetër nuk përkon me të vërtetën, thuhet në njoftimin e vatrës. Në Ulster apo u orqesët të shtetë dhe pashkuara jetor një ndër komunitetet më të vjetar të diasporë shqiptarën shtetë dhe pashkuara. Gjatë një vizite në Ulster që një ndryshe, Në Masachuset, ambasadorja shqiptare Floreta Faber zvillojt takime me përfajsusit dhe diasporët të muzeut historik të Usterit, president e institutit politeknik të Usterit WPI që vizitoj një numër biznesa shqiptare këtë ashtu. Në fillim të shekullit të kaluar shqiptare të ardhë kërësish nga korësat Shqipria lukënindore, por jo vetëm u vendosën në Uster duke ruetur me shumë përkushtim gjuan të ashurin për adheon, si edhe shumë nga tradita të kultura shqiptare. Komuniteti shqiptar me mbështetjen e Muzeut Historik të Qytetit në Institutit Politeknik WPI po çillon një projekt shumë dimensional i cili do të përqendrohet në historinë e komunitetit shqiptar amerikan në Worcester, në njëjën e publikut me ta. Ambasorja dakordoi me përfaqësuesit e organizimit të një aktiviteti të madh në Uster gjatë vitit 2022 që përkon me 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënave diplomatike mes Shqipërisë dhe shteteve të bashkuara. Fondi humanitar shqiptar Amerikan Trojanetona, një turne golfi për vendlindjen Fondi Humanitar Shitara Amerikan Trojetona mbajti aktivitetin e tij fitor të golfit në klubin e golfit Paramount në New York me 21 qershor. Fondacioni Humanitar Trojetona është një organizatë jofitimprurëse me selinë në New York. Ajo është një organizatë bamirëse sipas nenit 501 të Kodit të Ardhave të Brendshme. Dhe misioni i saj është të ndihmoj fëmijët ata që kanë humbur njërin apo dy prindërit apo që kanë prindër me aftësi të kufizuara, thot Nik Markola. Për më tepër, organizata synon të mbështesë arsimin, përfshir studentët në kohë të plotë e me të ardhurat e ulta, mbështeten për njerëzit që kanë nevojë për ushqim, veshje, dhe stomi Markola tha se vitin e kaluar me donacionet nga ky aktivitet dhe gjitha shpenzimit ishin paguar u 35.276 dolar. Nga fondet e mbledhura për golfin në vitit kaluar, 9.300 dolar u përdorën për der 37 tableta dhe 6 laptop për shkollat e mesme në shtoj dhe dachaj në roshaj. Përveç fondeve të mësipërve, me stëntorit 1.120 dhe prit 2021, troj tona të në vend origin dhe 82.865 dolar për të ndimuar gjatë krizës së COVID-it. Shqiptaro Amerikani Chris Nikic është personi parë me sindromën Down që përvëndonë me sukses trial tonin e njërë ju të hekur, Iron Man, e të ndërrojët edhe me shmimin Jimmy Five, bërë i të ditur kanali njërë televizio Amerikani Sporteve ESPN. Në tonë e vitit kaluar, Nikic që është njështë e një vjeç tani, Në atë kohë, përfundoj notimin e distancën 2.4 milje, Bërë i 112 milion e bëqe ke dhe vrapoj maratonën prej 26.2 milion në konkursin Ironman Florida në Panama City Beach a i përfundoj të treja për 16 orë, 26 minuta e 9 sekonda, pra 14 minuta për para kohës kualifikuse. Kris Nikic është nga Florida, djali Nik Nikicit dhe është krenar dhe mështetë si madhi u tim të që ka bëri biri. Nik Nikic u linë në zoga e në ullqin dhe migroj me familjen në New York në vitin 170. Kris Nikic u linë me shumë probleme fizike, ishte 5 mojsh kur desh të bëj operacion në zemër, dhe deri në moshën 4 vjeç nuk ecste, vetëm kur mbushi 5 vjeç filloi të hante ushqime të forta. Mirë po vullneti i këtij djaloshi është i jashtëzakonshëm. Krisniki tani vrapon në ton ciklon grepesha merr pjesë në një seri sportesh, por mbi të gjitha frymzon dhjetra mirë fëmije të rinjë të tjerë si a i me probleme fizike që të gjemë potencialin në tyrë, pavarësish vërshësive, a i është emruar edhe përshmim në atletit më të mirë me patësi në sportet e meshkujve. Dhe ta një disa lejme shkurt, Arber Belegu është boksire nga Kosova, kampioni e ringut në Gjermani, rukëtimi për të nuk ka që një let, a i ka ushtuar dy vite boks, Belegu nga 100 kg ka rëhumbur 29 kg, kam qenë shumë shëndosh i vogël 13 vjeq dhe përdova boksin për të rënë nga pesha. Me gjitha ta i thotë, edhe në ringun Gjerman kanë sjedhë përfajsojnë gjurat kuqësi edhe garon gjithmonë me flamurin tonë komtar kras muzikës. Sukseset për artisën shqiptare Dua Lipa vjojnë edhe në fushën e modës. Të gjithë e tim se dy vitet e fundit ka qenë fytyre promovuse e Versaces. Me gjithë të koleksion e ri dhe filmi shokjerues nuk do të dalë në trek dhe në më të gusht Versace dhe një vlerësim interesant. Dua Lipa është veshur me modelin e tyre të ri, la greka, një motivi imaginuar si pas qelsit klasik grek. Rikthejet në gusht në skenë, në Itali vepra Shqipëri, Itali, vetëm vajtje ardhje. është një monolog i marë bjena i merajt, aktorës shqiptarën Itali, i cili do tjepet në festivalin i solisti del teatro. Një monolog tragiko komik, biografik që të regon historinë në vërtetë të saj të një gruje të rej që i binanije për të larguan në Shqipëria në Itali në kërkim të lumëturisë së saj. Të dashur teleshikues të, të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund kronikës son informative. Do të në emisionet të tjera. Na të